Po, Enca Haxhia, ajo është një nga vajzat e cila gjykohet shumë në rrjet performante sa e trupore, por... Enca është përgatitur me mu, kemi bërë stërvitje bashkë, është një vajzë që e dom jetën shumë, është shumë gocë mirë, dhe ajo ka përmasat e saj që ti nuk mund është të ndryshosh, sepse neve shumë erë themi konstruktin, kur duam, jo po unë du të bëhem si kjo, jo po si ajo, ne nuk mund t'i shmangemi do të konstruktit genit tonë që kemi. Absolutisht është pjesë e tonifikimit që ajo ma te le konstrukti që ka është e tonifikuar, nuk është sepse e keqe është nëse i kanë pjesën e mishit të rënë, apo kjo është, kurse ajo është gëxhe tonifikume ma te konstrukti që ka, nuk mundet Enca të ishi asë një mas të madhe të kofshës, as të vitheve, as të gjoksit. Është konstrukti saj.